shtëpi, po tani do shkojmë te Enia. Jemi gati? Po qëndruar? Po. Shkëlqysh. Foto ti lutem për pyetjen e parë. Më shpjego përpara se të dali pyetja. Okej, këto janë që gjitha foto nga Bern, Zvicër, kur qyteti i Zvicrës. A që ishte kur ju thanë ata jemi shumë të lumtur që po na jepni mend se si të udhëqim Zvicrën. E para është thjesht një foto nga hosteli ku ne përqëndronim, ku ishim akomoduar. Në hostel u quan më? Ishte i mirë, ishin kushte të mira. Jo si këto hostele që jemi mësuar ne, nuk paguanim ne, kjo garanci. Po pra, po në hostel u quan Zvicrën. Ça jam unë se kuptoj. Pastaj rrugëve të Bernës besoj. Po, po. Kështu që kemi një film, një temë, një gjithë gjë. Okej. Pyetja e parë. Premia me dy alternativa është. Djathi Emmental që bëhet në Zvicër e ka marrë emrin nga Lugina ku prodhohet në afërsi të Bernës. Kjo është saktë apo është saktë apo e gabuar? Okej. Okay. Kjo është një informacion që unë nuk e di. E kam provuar atë djathin e Zvicrës, po na e kishim fshirë atë emrin të paketimit, por po zgjedh të them saktë. Okej, okay, po Zvicra nuk ka vetëm një djath. Po, shohim a është saktë. Po, është saktë. Djathi Emmental me vrimat. Ha tani dhe ti. Ka disa lloje siç thënë ti. Në afërsi të Bernës tek Lugina. Okej, okay, 5000 lekë. Është saktë. Për gjë jote e parë do shkojmë tek pyetja e dytë. Me katër alternativa, po për 5000 lekë. Foto ti lutem. Vetëm një tjetër tematik. Cili është lumi që kalon në qytetin e Bernës? Rini, Roni, Danubi apo Are? Me A. Kur vajte në Bern, pe një lum. Po, po, oh, e pash. Po sa bukur. Lumi në Tiranë quhet Lana, lum. Hajtë më rrëke. Po ky juaj ku la njerëzit, si quhet? Okej, po shkoj me Are. Se? Nëse nuk ka rëndësi pse. A është Are? Sepse më duket një emër i dëgjuar. Kam dyshimet e mia. Të gjithë kemi dyshimet tona në këtë rast. Për cila është përgjigjja saktë? Are. 5000 lekë, e sakt. Okej, okay. Shkojmë të pyetja jote e tretë. Pyetja e hapur pa alternativa. Jepni lutem fotot për Enjan. Po aty? Po, po aty. Po aty. Po tani pak më natën. Pyetja jote e tretë është. Cilat janë dy shkronjat që gjenden në targat e makinave të kantonit të Bernës? Më pëlqeu shumë kjo pyetje, bravo. Bërë. A është Bernë në njësojnë e Beratit? A është Bërë për gjithë që përkërkoj? Ja, bërë. Bërë. Se Bërë është vetëm për Beratit. Me që të ato nuk bëmë dëmë. 10.000 lekë edhe ti barazon Alketin.